Pas ditën e së hënës, zjarri ka shkrumbuar katedralen Notre Dame në Paris. Kryefjala e të gjithë mediave gjatë ditës së sotme ka qenë padyshim digja e njërit prej monumenteve të historisë dhe kulturës botërore. Një ngjarje tragjike edhe në këndvështrimin e intelektualëve dursak. Është një humbje e zakonshme për gjithë njerëzimin. Nuk ishte pasuri kombëtare e Francës, ishte e gjithë popujve të botës e historisë. Dëmi që është bërë me djegjen e katedrales së Parisit është aq i madh sa mund të krahasohet pa frikë me djegjen e tempullit Artemisës, një nga 7 mrekullitë e botës vjetër nga Herostrati. Është një dëm i pariparushëm, sado që do përpiqen e do të mundohen, por është e çuditshme se si ngjau kjo më në zemrën e Parisit, ku masat, jo kundër zjarrit, po kundër terrorizmit dhe kundër gjithçka e ja tepër të rrepta. Nuk di, domethënë, në fillim nuk e kam besuar se mund të ngjas kjo në Paris. Është një humbje e madhe, një dhimbje e madhe, ne shqiptarët e ndjejmë shumë, se duam s'duam, kemi qenë s'kemi qenë atje, ne e kemi, si thuash, gati e kemi parë në përshkrimet e jashtëzakonshme të shkrimtarëve, të gjigantëve të kulturës franceze, deri tek Hugo i famshëm dhe deri tek filmat që kemi parë kushtuar kësaj katedrale, ku ngjarje zhvillohet në këtë katedrale. Prandaj, në një farë kuptimi, ashtu si kulla Eiffel, veçanërisht kjo, me 850 vjetë që mban mbi supe, dhe me tratë histori, ku ja është kurorëzuar dhe Napoloni, dhe mbretrit e Francës kanë aqë po historira, ne shqiptarët, thash, e kemi e përjetojmë shumë keqë, si ku na kanë gjarë neve në vëndin tonë. Është e pa besushme, është e dhimshme, është e trishtushme, dhe do thosha që reagimi me njëherëshmi presidentit Republikës tonë shprehu një zëri atë dhimbjen e madhe që ndihme në shqiptarët me këtë monument të madhë të kulturës, të cilin thash e kemi dashur shumë edhe pse shumë nga ne nuk kanë arritur që ta shikojnë. Unë johën në përmjet televizorit për të ngjarjet hidhur të du të quajtë historisë botërore, ju e quajtë dramë, kurse unë e quajtë tragedi, sepse janë në vepra të papërsëritshme, të cilat i kanë dhënë një ngjyrë kohës që janë ndërtuar, po i kanë dhënë dritë pasaj edhe kohës së sotme. Ne shqiptarët në përgjithësi jemi njohur nëpërmjet librave ose librit të Viktor Hugoj dhe filmave që janë transmetuar në televizorin shqiptar, në kineman shqiptare. Po ky monument kulturë është pjesë e historisë botërore. Dhe me të drejtë bota shqetësohet çfarë po ndodh. Dhe unë për vete si historian them çfarë po ndodh kështu me këto vepra të mëdha të botës. Janë dashur qindra vjet ose shpenzime shumë të mëdha për të ndërtuar dhe ne i shkatërrojmë ose bota i shkatërrojmë për 5 minuta. Është një fatkeqësi e madhe. Kur ndodh në Paris edhe në Francë, vaj halli pasaj në vendet tjera që kanë më pak kujdes. Unë për vete shpreh një shqetësim të madh për kulturën botërore, sepse është një humbje e madhe. Mësuam që një nga katedralet më të famshme të Parisit dhe të mbarë botës, një nga kryeveprat e artit botëror është djegur dhe ose vazhdon të digjet. Është një lajm shumë pikëllus, duke patur parasysh që Notre Dame ka qenë jo vetëm simboli i artit dhe i kulturës franceze, por dhe i asaj botërore. Për dekada të tëra, Notre Dame ka qenë një pikë referimi për turistët e mbar botës, për studiusit dhe për shkrimtarët. Notre Dame është bërë famshme nga romani i famshëm i Hugoit, Katedralja e Parisit, për personazhet e famshëm të atij romani dhe njëkohësisht për vlerat e saj artistike. Natyrisht, për mendimin tim, kjo është një nga tragjeditë e mëdha të shekullit, një nga tragjeditë të cilat zor se harrohen. Edhe për kundër vendimit të qeverisë franceze që e dëgjova sot që për restrukturimin e kishës dhe fondet e mëdha që janë vënë në dispozicion, përsëri kjo është
mbetet një tragedi e jashtëzakonshme. Katedrali e Parisit filloi të ndërtohej në vitin 1163 dhe përfundoi në 1345, por u bë e njohur në të gjithë botën dhe filloi të vizitohej nga shumë turistë që nga viti 1831, kur shkrimtari Victor Hugo botoi romanin historik me emrin e saj. Një vepër monumentale e cila u lartësua nga pena e babait të romantizmit, duke krijuar imazhe të gjalla për lexuesin që edhe pa e vizituar, ndjente që ishte aty, duke bashkëtuar me personazhet që gjallonin në muret e katedrales. Romani u botua në qindra gjuhë të botës, u vendos si shfaqje në teatr, si opera, vepër skenike nga balerinë të njohur dhe u realizua si film. Notre Dame është objekti simbol jo vetëm i Parisit, por i gjithë Francës, i cili vizitohet nga rreth 13 milion turistë çdo vit, ndaj sot e gjithë vëmendja është aty, pasi flakët dogjën një pjesë të historisë, një episod që do të mbetet i ngulitur në kujtesë për çdo dashamirës të së bukurës, të artit dhe kulturës në mbar botën.